Fshati Topullaraj i vendosur 2 kilometra nga qyteti Qirokastrës, prej 2 dekadash nuk ka njohur investime në pjesën e infrastrukturës drejtimit dhe kanalizimeve të ujrave të zeza. Tashmë, agjensitë në varësi të bashkisë Gjirokastër kanë nisur dëhyrjet në segmentet e brendshme të këtij fshati, si dhe në rrjetin e kanalizimeve të ujrave të zeza. Problematikat e mbartura prej vitesh kanë qenë shqetësim i madh për 70 familjet e kësaj zone të banuar. Banorët e fshatit Topullaraj janë shprehur për RTS Gjirokastra se rehabilitimet në fjalë janë frymëmarrje për komunitetin. U falenderoj njëherë si televizion që erdhët këtu. Falenderoj kryetarin e bashkisë në veçanti, të tërë stafin e bashkisë, të gjithë ata që organizuan për marrje masash në këtë në Topullare. Është një fshat i ri që u shkrua 191-shin dhe deri më sot në 2021-shin. Është një fshat prej 70 shtëpira. Dhe këtu nuk u zbra asnjë investimi, prej 30 vjetës. Disiplini ujrave të zeza një ka qenë për skandal. Ujë pishëm, po ashtu. Ndriçimin në mënyrë më të keqe. Një fshat i mos quhet fshat. Po falë sot në 2021-shin, kryetari të bashkisë Gjirokastër Ramon Golemi, që mori një iniciativë të tillë, që disiplinuan ujrat e zeza, që ishte kryesore për fëmijët e për gjithë komunitetin që jeton këtu. Gjithashtu dhe masat që morën për ujin e pishëm për 24 orë dhe për ndriçimin që kanë marrë dhe për ndriçimin e lagjes popullare. Ne s'kemi pasur as rrugë, as gjë bregje. Ne na kishë mbytur pluri dhe mozgo dhe hocakit e lagjes, kanalizimet e tëra që i bëri, falenderojmë bashkinë të qytetit që ne i arritëm sot e kësaj dite që bën e rrugët, bën të tëra. Ne jemi shumë kënaqur, Topullare. Gjatë e ushtrua, ajto 30 bje, kanalizimet tëra, qëpime, jemi shumë të kënaqur. Në kështë për pluri, në gjatë në ujë, dynjaja, ku të vije, ta në ikë si njeri, ikë si njeri. Kreu i Agjensisë së Shërbimeve Publike pranë Bashkisë Gjirokastër, Seit Rondo, ka pohuar se ndërhyrjet në çdo zonë rurale vazhdojnë. Sipas Rondos, do nisin ndërhyrjet dhe në fshatin Arshilengo në zonën e quajtur Lagja e Re. Drejtoria e Shërbimit Publik Bashkisë Gjirokastër momentalisht ndodhemi në fshatin Topullaraj, të njësisë administrative Lungjëri. Është një fshat i lënë pas dore prej vitesh. Kemi rehabilituar ujrat e zeza që banorët e kanë pasur një shqetësim të madh. Kemi të bërë ndërhyrje në rrugë të këtij fshati, në ndriçimin e këtij fshati. Pas mbarimit të punimeve të fshatit këtu do hidhemi në njësinë administrative Antigone, do bëjmë ndërhyrje tek fshati Arshilengo, domethënë te lagja e re që i quajnë ata. Dhe në gjitha fshatrat kemi bërë ndërhyrje në segmentet në sektorët e ndriçimit dhe në sektorin e mirëmbajtjes së rrugëve.